Myftiu i Tetovës profesor dr. Tjani Efendi Nesimi ka shpallur kandidaturën e tij për kryetar të Bashkisë Fetare Islame. Në zgjedhjet e shpallura tani më nga ky institucion fetar i fesë islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Myftiu Nesimi sot në një konferencë me gazetar ka shpalosur në pika të shkurtra edhe disa pjesë të platformës së tij, me të cilën ai garon në këto zgjedhje. Un pas konsultimeve të realizuara me kolegët e mi, vendosëm që të jem njëri prej kandidatëve, kështu që kandidat mund të paraqitet çdo imam, çdo hoç, i cili i plotson kushtet sipas kushteve që kanë dalë nga komisioni zgjedhor. Çdo kandidat do të prezentohet si kandidat nga njëri prej antarëve të riasetit të Bashkisë Fetare Islame. Afati është deri ditën e martë në ora 12 dhe të mërkurën do të vazhdoj procedura zgjedhore. Unë të nderuar shumë i vetëdijshëm për sfidat, për telashet, për problemet me cilat ballafaqohemi, kam një platformë time të orientuar në katër dimensione shumë të rëndësishme. Njëra është vetë Bashkësia Fetare Islame, e cila me institucionet e saja administrative, me muftinit, me institucionet e saja edukativo-arsimore, me medreset dhe me fakultetin e shkencave islame, të krijoj një kultur, të krijoj një ide, të ofroj një nivel të dijes e cila do të ndroj konceptin e organizimit të jetës Bashkisë Fetare Islame, i cili koncept do të mundësoj që ne si popull më shpejt të jemi të gatshëm për të qenë pjesë e bashkimit evropian, edhe realisht pasi gjeografikisht jemi në kontinentin evropian. Do të ketë një transparencë, do të punohet përmes bankës, do të ketë një digitalizim të institucionit të quajtur Bashkësi Fetare Islame. Çdo gjë që do të flasim do të jetë e dokumentuar, çdo gjë që do të bisedojmë do të jetë e argumentuar dhe ne jemi shumë këmbgulës që në këtë rrugë dhe në këtë drejtim gjithmonë njerëzit të kuptojnë dhe të shijojnë se në Bashkinë Fetare Islame nuk ka asgjë që fshihet, nuk ka asgjë që mbahet në prapaskenë dhe nuk ka asgjë që është në dëm të shoqërisë dhe të popullatës. Këtu flas me plot bindje dhe me këmbgulshmëri, për arsye se njerëzit kanë mundësi të kuptojnë nga ajo që ka kaluar në jetën time, edhe në muftini këtu afër 6 vite, por edhe si imam në xhami, por edhe në shërbime tjera që jam munduar të shërbej kësaj popullate dhe kësaj shoqërie. Kjo nuk është një punësim, por kjo është një qëllim dhe një ideal e cila do të ketë parasysh idet dhe planet në asnjë mënyrë ngjarjet dhe njerëzit. Profesor Dr. Tjani Efendi Nesimi nënvizoi se kandidatura e tij është serioze e cila pretendon që Bashkësinë Fetare Islame ta orientoj në rrugë të mbarë dhe se gara për kreun e Bashkësisë Fetare Islame është një garë vlerash. Është e vërtet që ushtruesi detyrës së kryetarit Bashkësisë Fetare Islame, Reisul Ulema, Haxhi Hafiz Shakir Efendi Fetaj, është kandidat për arsye se ai e publikoi kandidaturën e ti para dy ditësh, edhe dje ka pasur një prononcim dhe unë i dëshiroj që ai të jetë i suksesshëm në këtë drejtim. Nuk hym në garë ne për të ofenduar ose nënçmuar njëri tjetrin, hym në garë për të futur në garë vlerat tona dhe për të futur në garë vendosshmërinë e atyre që votojnë. Unë nuk jam kandidat formal. Unë jam një kandidat shumë serios, jam kandidat shumë këmbgules, jam një kandidat që pretendoj se kemi mundësi Bashkinë Fetare Islame ta orientojmë në rrugë të mbarë. Çdo njëri prej kolegëve që do të paraqitet kandidat në asnjë mënyrë nuk mendoj as që ta pengoj, as që t'i bëj një dua negative, por jam për dua shumë pozitive, jam për lutje shumë pozitive dhe jam shumë i lumtur që ndoshta për herë të parë
në historinë e Bashkisë Fetare Islame bëhet një konkurrencë pa ndonjë paragjykim në zgjedhjen e kryetarit të Bashkisë Fetare Islame. Për ndryshe, zgjedhjet për kryetar në Bashkisë Fetare Islame mbahen më 18 nëntor, gjegjësisht të mërkurën e javës ardhshme. Për kryetarin e ri të Bashkisë Fetare Islame votojnë 21 antar të riasetit, në bazë të kushtetutës së Bashkisë Fetare Islame. Antarët kanë mundësi që të votojnë në formë të hapur dhe të fshehtë, se cila nga këto dy mundësi votimi do të praktikohet, do të vendoset në ditën e zgjedhjeve.